Jo, si thuat, mirë se vini në kanalin ton dhe unë jam Jesi. Dhe unë jam Sandra. Sandra në një, s'ka nevojë për prezantim. Ne sot vendosëm që të lexonim disa histori të frikshme nga Reddit. Pse do thoni ju? Kot, se s'kemi qa bëjmë, duham të torturojmë veden ton, ndërkohë unë përshikoj të dritarë. Jesi! Jo, përshikoja... Ha, moj ti... Sepse duam të torturojmë veten tonë, duam të rrim pa gjumë, duam që të na rikthehen të gjitha mangthet e fëmijërisë, duam që të jetojmë në stres, të jetojmë në adrenalin dhe të mos jemi të qeta asnjë moment. Edhe mos flim gjumë natën. Dhe mos flim gjumë natën dhe vendosëm që të lexonim ca histori të frikshme nga Reddit. Kemi përzgjedhur 4. Nuk e di, a janë më të frikshme të mundshme, po janë kështu, çuditshme janë. Dhe doja të thoja që nëse keni dëshirë dhe ju pëlqen kjo video, të vazhdojmë të bëjmë të tjera, të na shkruani në Instagramet tona, dhe lëmë këtu komentoni po ashtu. Histori tuaja personale që keni dëgjuar ose keni kaluar vetë ose çfarë si ka. Edhe komentoni poshtë se çfarë video do të shikoni ju. Okej, jo, krent. Historia e parë që do lexojmë titullohet Më bë qefi që takova një mik të vjetër. Kur isha 37 vjeç, isha e ftuar në një fest që bënte ishmatura ime për të bashkuar edhe një herë pas kaq vitesh. Fluturova në aeroportin më të afërt dhe mora një makinë me shera. Distanca ishte rreth 35 milje përmes një pjese rurale dhe thuajse të braktisur të vendit. Rreth 3 milje jashtë qytetit, shoh dikën anë të rrugës duke ma bërë me shenjë për të ndaluar. Ndalova dhe pashë ishte një nga çunat i cili kishte qenë pjesë e klasës time. Le ta quajmë Jimmy ose Chimi. Ai futet në makinë dhe filluan të flisnin dhe të tregonin të reja tona. Unë kisha 20 vite pa e bardh, po ai përsëri duke njësoj, ndoshta pak fare më i vjetër. Arritëm në qytet dhe e pyes nëse dëshironte të vinte te festa që kishte organizuar klasa jon, por ai refuzoi dhe më tha që ta çoja direkt në shtëpi. Mbi ti jetonin disa bloqe larg shtëpisë së gjyshes time dhe unë u ktheva për të ikur në atë drejtim. Por ai më ndaloi dhe më tha që ta çoja në periferi të qytetit. Shkuam në një zonë të shkret ku gjendej një park me rulota dhe kuptova se ai jetonte aty. Kur arritëm në fund të një kthese, ai më tha: "Mund të mblosh këtu?" Më bërë shumë qefi që të pash për sëri dhe u largua drejt errësirës së natës. Isha pak konfuze nga gjithë situata. Isha pak konfuze nga gjithë situata, por nuk e mendova shumë gjatë dhe u nisa të shkoja drejt festës. Arrita në fest dhe takova disa nga miqtë e mi të vjetër të klasës dhe filluan të bënin muhabet. Ndërkohë që po diskutonim se kush do vinte te festa, e ke vënë rekti që sa herë thuhet ndërkohë që dhe ngjë. Ja, se kur thua ndërkohë që nes. Koçë. Jo, just, okay. Jo, okay, okay. Just me. Ndërkohë që po diskutonim me nom për koçë. Ndërkohë po diskutonim. Jo, me mitë. Ndërkohë që po diskutonim se kush do vinte te festa, u përmenda se sapo kisha tankuar Jimin 3 milje në lindje të qytetit dhe u tregova vendin ku e zbrita nga makina. Të gjithë heshtë. Kushërira ime mi kishte ngulur sytë dhe drejtohet nga unë në një moment dhe më thotë: "Emma, Jimi vdiq në atë kthesë 8 vite më parë. Ne ishim të gjithë në funeralin e tij." No, Jimi! No, Jimi dead! Në atë moment, djeva zemrën që filloj të më rrithe si e të shmandur dhe u mbusha në djerë se ftohta. Filluan më mere shimënd dhe dola pak jashtë në makinë për të marrë ajer. Atje në Sevilje gjeta gazetën lokale të shtypur për 8 vite më parë që përmbante lajme në vdekje së Jimit. Vazhdoj të arruaj atë gazetë. No, Jimi! Qimi s'ka? Unë mendoj që kjo historia është dhe një shëtërëuar. A pjesa që ishte gazeta... Që ishte gazeta aty, e kështë lëna i. Që ishte para 8 vite është e botuar. Okej, e zëmë se është ruaj të gazeta, po... Bra se ndilë. Do me thënë, a i erdi prapë dhe asoli, se kjo nuk e pa, që a i e la aty, apo a i mba në gazeta me vete të një? E gjithë... Kjo jam unë. Unë jam i fashë. Ba, kjo jam unë.
my favorite. Kjo është historia e preferuar e Sandrës. Po. Sepse unë e ndjej shumë gjendjen emocionale të plagut. I preferuari im është banari një berberie, nuk e di në është e sakt. Ngre pak dhore. Berberie dhe çdo ditë dëgjon histori të ndryshme nga lloj-lloj njerëzish. Një nga klientët e tij, i cili është i rregull në dyqan, filloi të tregonte të preferuarit tim për ngjarjet e çuditshme që po ndodhin në Bro, the fuck. Jessica Fink. Okay. Po tallshe me Jimin ti. Që ndodhin në shtëpinë e tij kohët e fundit. Me kalimin e muajve, historitë që ai tregonte bëshin që të bënte më të tmeshshme. Ky burri, gruaja dhe djali i tij u shpërngulën në katin e tretë të një shtëpie tre katëshe, me dy katet të tjera të mbetura bosh. Vëzërin. Çdo gjë filloi pas disa javësh që jetoni aty. Djali i tyre, i cili ishte rreth 5 vjeç, filloi të kishte probleme me gjumin gjatë natës. Sot tipike. Ai filloi të thoshte se një burrë me kapele ulej në karrigën lëkurëse në dhomën e tij të gjumit në mes të natës, duke e friksuar atë aq shumë sa nuk mund të flinte më. Burri vazhdonte të shfaqej më shpesh, por prindi menduan se djali i tyre thjesht shikonte ëndra të këqija ose kishte ankth nga shtëpia e re. Ata e lanë të situatë të vazhdoi për javë të tëra. Por gjërat vetëm sa vinin dhe përfisoheshin. Djali u tha prindërve se burri tani po fliste me të, duke i kërkuar në mënyrë agresive të largohej. Ai, bashkë me familjen e tij, sepse ajo nuk ishte shtëpia e tyre dhe nuk i donte aty. Okej. Më në fund babai i erdhi në majtë të hundës. Ai tha djalit se do të qëndronte zgjuar gjithë natën për të mbajtur roje. Duke u siguruar që njeriu i frikshëm me kapele të mos vinte dhe djali i tij mund të vlinte gjatë natës me kapele. Është rëndësishme kjo? Është shumë rëndësishme. Që është me kapele? Po. Ai e mbajti fjalën dhe qëndroi zgjuar natën tjetër. Ulën në një karrige në korridor përballë dhomës së gjumit të djalit të tij. Shtëpia ishte e qetë. Derisa e pa. Në skajin e kundërt të korridorit qëndronte një plak me kostum dhe kapele. Duke janë gullu sytë. Dhe babaj vazhdoj të qëndron të atje, duke e vëzhguar, të e rrisa më në fund. Plaku shtu. Babaj. Bitch. E si tova duelit. Munda kajba. Të i bua me njëherë, dhe ata filluan të ullum të një mënyra për të prezën fantasma. Ta në vend që të ikni nga shpia, filluan të... Filluan të qikonin... Si ta ju natosim më shumë të fantasmën që kemi anës. Gjerë vazhdojnë dhe u përkejstua. Me vërse. Gjithë një më shumë gjera, akoma më të çuditshme po ndodhin. Objekte që lëviznin vetë, ose bie nga raftet, hapja kabinetëve. Kërëmavu. Duke, të vogla. Dersa i ditë. Vogla, të vogla. Hapen, bie, nenët, bame, pun do hape, që të vogla, më që. Dersa i ditë. Kur burri ishte në punë, gruaja e tij ishte në shtëpi duke përgatitur djalin për të larë. Se ishte pjesa e jotës. Nuk e... Jo të nevojshme! Ajo hapi ujin, por më pas dëgjoi radion që u ndes në dhomën e ndenjes. E votuar, prapoi me shpejtësi dhe e fiku. Pastaj u kthye në bar. Pas disa minutash, ajo dëgjoi të ndizet përsëri. Radio vazhdoi të ndizet edhe disa herë të tjera. Kështu që ajo më në fund vendosi thjesht ta nisë nga priza dhe u kthye në banjë për të mbyllur ujin. Pavarësisht se ishte shkëputur nga priza, radio më lërta gjë, po. Po nuk e imagjinon ajo të kanë nga banja të dhe më ndenjë një saj që... Unë si fantazëm! Ajo më bëllë deri në banjës duke e përpjekur të mos faqte frikën në sytë e saj, dërsa djali ku luan të i gëzuar në vasë. Pa i një ramë sa një fëmije. Po pritë mos. Dëgjoj zhoma që vinin nga kuzhina. Duke dëgjuar, ajo kuptoj se sikur hapeshin dhe mbyllishin do llapët të sirtarët, pjatat që binin, për plasi enesh. Gjera të shogë, da. Ajo dhe djali u të merua dhe mori në tel burë në tel. Dhe po burë që të zamësh qërë në bajnë me djallën e tyre, për kuzhina ishte e rënua. Pjata dhe gota të soptuara,
emë të shpërndarë dhe përdyshe me, dhe dollapët dhe sirtarët e hapur. Ishte sikur ishin të grabitur, sikur i kishin grabitur më parë. Ata u larguan nga shtëpia më njëherë, po ata mësuan se vitin më parë, disa persona vdiqën në atë shtëpi. Se i vrau kë plaku? Fushon. Me se cilave një i mëshua që banonte në katin e dytë të pallatit, pra edhe plaku vdiq. Ky njeri vdiq në karrikën e tij lëkundur. Ai njihej gjithashtu si i keq dhe i zemëruar dhe e kaloi gjithë jetën në atë shtëpi. Thuaj gjithë... Demonat, plaku. Thuaj gjithashtu se plaku, edhe kur ishte gjallë, nuk donte njerëz në shtëpinë e tij. Dhe me sa duket, plaku si puna jonë. Po pra, edhe pas vdekjes, ai i sigurua që ajo shtëpi të mbetej bosh. Unë jam një lloj si ku plaku, kur vjen një njerëz shtëpi. Sajraj. Sajraj. Historia numër 3. Një përdorues në Paranormal Red subreddit postoi këtë histori rënqese për diçka që ajo përjetoi në vitin 2013, ku punonte si inspektore e dëmeve të sigurimit. Ajo zakonisht telefononte klientët e saj rreth 30 minuta para se të paraqitej për një inspektim në terren. Një ditë ajo telefonoi në shtëpinë e një klienti për ta njoftuar se ishte rrugës për atje. Në telefon ju përgjigj një gruaj moshuar, e cila dëgjoi dobët dhe me shkëputje. Përshëndetje, a më dëgjon? Përshëndetje. Pasi linja u shkëput, ajo telefonoi përsëri. Nuk kishte përgjigje. Inspektorja më pas provoi numrin e telefonit celular në dosje dhe një vajzë re u përgjigj, duke thënë se ishte jashtë, por që do të kthehej brenda 30 minutave. Kur inspektorja më rriti, i ra ziles duke menduar se kushdo që ishte përgjigjur fillimisht në telefon. Ha mojti moj. Kur inspektorja më rriti, i ra ziles duke menduar se kushdo që ishte përgjigjur fillimisht në telefon, do t'i përgjigjej edhe derës. Megjithatë, askush nuk e bëri. Pak qase më vonë, më rriti e vajza e re që përgjit celularit. Duke kërkuar falje, inspektorja kërkoj falje, po. Po. Duke kërkuar falje, inspektorja kërkoj falje. Kërkoj falje, se mund të kishte zgjuar nënën e saj nga gjumi, që ajo mendoj që ishte gruaja e moshuar që u përgjigj telefonit. Gruaja duke e hutuar dhe e friksuar dhe i shpjegoj se ati nuk jeton të asnjë gruaj moshuar. Pasi hyn brënda, ata kontroluan ID-n e telefonuesi dhe zbuluan se kur telefonoi inspektoria, dikush ishte përgjigjur telefonatës së parë. Gruaja e re u bë dylle verdh dhe e tmerruar, shpjegoj se kohët e fundit ishte zhvendosur në këtë shtëpi dhe i kishte thënë burrit të saj se mendonte se shtëpia e tyre ishte e pushtuar nga shpirti një plakë. Ata flisë sërira atë ka. Jo, me jo. Nuk të lehë, nuk të lehë, nuk të lehë. Nuk prejmë do të në pache. O, zotë, në avin, nuk e di. No disrespect to you, ghosts. Love it. We love you. Keep doing what you're doing. Not in here, though. Po. Jasht. No. Po. I love you. Go away. Vazhdojmë. Kjo është historia numër 4 dhe historia e fundit. Gjysha ime u betuar për këtë histori deri në ditën e saj të vdekjes. Me besim. Ishte gjatë luftës në Londër dhe babai im ishte ende një fëmijë. Shtëpia gjyshes time u shkatrua nga një bombë dhe ajo dhe babai u detyruan të qëndronin tek një shoqja e saj. Shoqja e kishte vendosur një dhomë në katin e fundit. Në mbrëmje, ajo po e çonte babain tim lart në shkallë për ta vënë në gjumë, ku në shkallën u materializua një figurë dhe në atë moment dëgjon një zë që i thotë: Ajo e të merruar, o fëtë dhe të bëjë shkallët. Dhe zbatuar frikën dhe... Të meri? Zbatuar? Zbatuar? Dhe të meri që ndjehu brënda vetës së vetë, që për një arsye të caktuar, duhet të dëgjon dhe atë zërin. I tha shoqes së saj, se ajo dhe baba im do të flinë në dhomën e ndërnjës atë natë. Shoqja e saj u konfuzua, por pranoi gjithsesi. Atë natë, një bombë shpërtheu pranë shtëpisë dhe çatia u rrëzua. Pikërisht mbi krevatin e bebit. Se gjyshja ime do të kishte fjetur aty, babai im do të ishte pranë. Sandra do t'rregoj eksperiencën e vet me një histori që jo, i ka ndodhur surprizë kjo, sa ne nuk e dinte. Jo, se do më vi prapë na çfarë shikoni.
Po shikon. Do t'rregoj eksperiencën e saj reale, është 100% reale. Unë kam jetuar. Ç'më vi ai mua. Ishte një natë kur Jesse kishte ardhur te shtëpia jonë fëmijërisë. Ti ndoshin? Edhe ne po flinim, edhe po flinim te krevati dobje të dyja. Edhe ne kishte zënë gjumë. Edhe unë gjatë natës zgjohem për një arsye. Unë si më kujtohet, më duk sikur dëgjova një kërcitje kështu. Do shta ka qenë në një mobilje, nuk e ti, po dëgjova një... Kështu. Do? Edhe u zgjova unë. Edhe mënyrë se si ne po flinin, ishte me derën hapur, me dritën fikur, por drita e koridorit ishte ndezur, kështu që krijon të hije, dera. Po hija e derës ishte si gri, do më thënë nuk ishte shumë e erët, ishte si transparente, më jo aq opek. Edhe... Për një arsye, ose për një tjetër, dhe unë si ajo nëna e këti, ma ndjeu për brenda qikore në i drejtimi. Edhe pash nga i drejtimi dhe të mbrapa derës, përveç hijes që krijon të vetë dera, ishte një si tym. Unë si tym mund të përshkruaj, ose si substancë sterezes. Sterezes. Që ti është lëvizë sa lartë, sa poshtë, sa lartë, sa poshtë. Edhe mua më kapë një të merë. Në pas të jam e vetën time që do bëjt, që do bëjt, që do bëjt, që në gjumë, që do bëjt, që do bëjt, jo, nuk rrhas, mos shpik, okej, okay? Mos shpik, Kiara, mos shpik, mos mashtro, mos me njerë, okej? Okay? Realisht, sincerisht, i gërhet. Fillova, nuk e di se unë asë nuk jam besimtare shumë në madhe, fillova për lutësha, për vetën time, për lutësha, për qesin që i kisha pram, për mamin që ishte nga dhama tjetër, fillova për lutësha, edhe kur shikoj, pas taj mbra, unë në fakt imaginova se kur ishte një dritë që dilte nga shpirti im vetë. Edhe dhe thonë të tërë shpinë. Si dritë e barë dhe kur këthej kokën në nuk ishte ma. Ejo, e vetë shfarë për i Sandra pas gjithë kësaj. Sandra fjetë. Sandra ja futi gjumit. Sandra ja futi gjumit dhe nuk zjo dhe në dhjetë mjetë. Mendimi, gjëja ma e mirë që Sandra bërë është nuk më zjo mua. Që së të më kështë zjo mua, kështë të bërë një lamë. Unë do kisha tjetër gjumë asi sekond. Nuk e di se sa veta duhet të ndihesh te krevati im që unë të ndihesha e sigurt. Do kisha ik një nga i krevati dhe unë dhe sot e kësaj dite. Ku do ikje? Me ku do ikje? Nuk flet dot tek ai krevati dhe kur flet ri çik çik shiko se unë u zgjova në mëngjes edhe unë si e vetmuar që kalova këtë eksperiencë vetëm, vetëm, as nuk e zgjova. Rri në mëngjes dhe i them mamit dhe Jessie që kështu kështu më ndodhi. Edhe kjo kaq ishte. Mjaftoj për Jason i Jason ta di nuk do të rikthehet më. Ty dhe mami më bërtet mua. Thotë më, nuk ke për sa gocën. Po, edhe mbaj mend ka qenë karantinë ka qenë. Karantinë, po. Edhe un kam vajtur dhe kam fjetë të shoqja ime, të shpjeshtë shoqja time, disa net, pasi kjo ndodhi, sepse nuk rria dot në shtëpi kisha shumë. Unë fle akoma atë. Babis. Yeah. Mi dhe ajo fantazma, like this. Shut the fuck up, të do të vinë një fantazma. Nuk kam pasur në një eksperiencë të tillë, përveç paralizës së gjumit, që me do ka shumë njerëz që e kanë kaluar, që është një tmerr më vete, po që mund të shpjegohet fatmirësisht shkencërisht, unë nuk kam pasur në një eksperiencë të tillë. Mendoj që kjo e Sandrës nuk di ta shpjegoj, nuk e shanë se sështë të ndodhe dhe i gjë e madhe, ndoshta mund të keqë qënë dhe thjesht një halucinacion i momentit, I don't know, se Sandra është që kështu. Shpresoj që mos më ndodhi kur, më pëlqen të jem kështu një njeri ignorant nga kjo fush, më pëlqen mos kem eksperienca në këtë drejtim, të jem e paprekur, falinderit gjitha fantazmat që nuk më ka varur, është shumë e rëndësishme për mua që të vazhdoni kështu. Mendoj që me kaq e mbyllim. Na shkojnë qa video që do dëshironi të shifri, nuk i premtojmë që do t'i bëjmë, varet sa mundemi si që shtek të kemi të rëzim. Mendimi jo nuk varet si. Do t'gjohet për nuk të rëjtë prasish. Edhe cringe, edhe ne do shihemi në një video tjetër. Që mund t'jetë shumë larkë. Në të di. Po që të di. Këtë jabën dhe? Okej, ikë më gëllë. Që ishte në një? Jabën dhe? Mwah!